nuk mendoj se ka qenë organizuar. Nuk kam kuptuar kur, nuk e kam ndier kur, apo patur përshtypjen se kjo ishte organizuar nga UÇK-ja. Këto ishin grupe individuale dhe ka përfunduar, pastaj ka patur shumë lëvizje të tilla ku njerëzit përpiqeshin të vendosin autoritetin e tyre dhe spastrim etnik në pjesën e veri të lumit Ibër, në nivel të tillë që unë kam shkuar dhe kam takuar mbrojtëministrin e jashtëm dhe të mbrojtjes francez në fillim të tetorit. Kam shkuar te sekretari i përgjithshëm i NATO-s, jam ankuar sepse kishte një përpjekje të organizuar të serbëve për të spastruar zonën e veri të lumit Ibër, ku Mitrovica ishte shqiptar. Kam takuar me ministrin Richard, i cili më tha, jo, ne kemi dhënë urdhër trupave franceze që të mbrojnë serbët në atë zonë dhe të mbështesin ata. Pra, ne kemi patur sa vështirësi lidhur me këtë. Por kjo është mënyra se si trupat e NATO-s funksionojnë. Ka një lloj autoriteti dhe pushteti që i përket vetë autoritetet kombëtare, edhe pse janë në kontrollin dhe komandën e NATO-s. Pra, kam bërë thirrje atij, ai nuk ka ndryshuar këtë urdhër, më vonë kam çuar përforcimet e tjera aty për të ruajtur mundësinë që shqiptarët të mund të jetojnë aty. Raportet që po merrën tregojnë se doktorët shqiptarë në spitale dhe njerëz të tjerë po detyroheshin të largoheshin nga Serbia dhe po dëboheshin për aty. Dhe mendova dhe kuptova se ishin paraushtarak serb dhe forca speciale serbe që po bëjnë këtë gjë. Pyetje, faleminderit. Kjo është përgjigje, kjo është mënyra se si Beogradi vepronte.